mund të kemi një surprizë në Shkodër. Besoj që 14 maj mund të prodhoj një nga rezultatet historike për Partinë Demokratike, për Partinë Socialiste në raport me zgjedhjet lokale në Shkodër dhe natyrisht mendoj që dërgimi i Spiropalit nga Rama në Shkodër është bërë si një bonus që ajo të fitoj këtë betejë për t'u katapultuar më lart. Besoj që së shpiri do ta shohim. Po, të tjera thon. Po, besoj që do ta shohim zonën Spiropali ndoshta ose kryetare kuvendi ose kryetare grupi parlamentar. Në rast se fiton Shkodrën, thoni që mund të jetë një është një bonus shumë i madh politik, sepse duke marrë parasysh që Shkodra është një bastion tipik dhe shumë konservator i Partisë Demokratike, fitoria atje natyrisht që jep shumë pik avantazh në konceptin politik vetë Spiropalit, po natyrisht edhe zgjedhjes dhe formulës që ka ideuar Rama në Rama.